abbiamo avielli, sai? Po, babe, ta blej. E kur? Kur ta marr rrugën në fund të muajit. E vllai, ta ja blenja? Edhe atij ja blej. Babi, babi, a që tanë? Po? A që tanë, a që tanë? Tomi! Andi? A që tanë, a vjenë të shpia jënë, se babi më vunë më blini, sa e kina paskë mërësi. Mi më vonë, zëtë. Më vonë, një. Tomi, pak të në hotër fëmive. U bazë, bëdre. Andi? Tëngë, tëngë. Mi më vonë, ha? Hajde.